rritën përgjësit e presidentit në këtë drejtim. Zotë president, ju e shuetut fitore të 2 marsit, pranimi nga parlamentit të dekretit që këthen të përri shurtim ligjin për gjukatën kushtetuse. Por majoranca në atë mbledjet komisionit ligjeve ka bërë qartë që tashmë nuk do të bëjë ndryshime ligjore, por ndryshime kushtetuse për ta vendosur në kushtetut tani një mekanizm shblokues. Si do të shikonit ju këtë? Unë nuk kam se çfarë të shikoj, unë jam tepër i qartë dhe më duket se kam qëruar që çdo prekje e njanshme kushtetutës nga i parlament të jo kushtetues, e dini që janë 122 deputet formalisht, dhe vetëm 82 plotësisht legjitim, absolutisht që është tërsisht e papranueshme, është një përpjekje për të zgjuar shtetin së drejtës, demokracinë dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë dhe do të marri përgjigjen e dur nëse dikush ka kaluar në një situatë jashtë realitetit, pa dyshim që do të vinë në realitet shumë shpejt. Sot më ta një pyetje që më lini nga përgjigje e juaj. Po. A është dy standard kjo nga ana juaj që është legjitim parlamenti kur miraton dekrete apo akte ndryshme që ju i miratoni dhe është ilegjitim për çështje që mbase prekin interesat caktuara? Po, se nuk jeni të qartë ju të televizionit që po pyesni, kur parlamenti vepron në përputhje me kushtetutën, në përputhje me rekomandimet e Venecias, të cilës është drejtuar vetë parlamenti, pa dyshim që është legjitim. Kur parlamenti vepron krejtësisht ndryshe, pa dyshim që nuk është legjitim. U ka thënë edhe Venecia në rekomandimet e para një viti, pra për çështjen e dekretit për zgjedhjet vendore, që Shqipëria është në një situatë ku kemi një parti në parlament, në pushtet vendore dhe në shumë aspekte të tjera. Po. Zotë president, edhe një pyetje të fundit. Ju jeni nga të paktë politikanë që keni dalë publikisht kundër diplomatëve që sipas jush kanë ndërhyrë në çështje që janë krejtësisht politike brendshme Shqipërisë. Por ndërkohë ju keni zhvilluar sot një takim me ambasador për ndryshimet kushtetuese që lidhen pikërisht me një çështje të tillë që është krejtësisht në tagrin e politikës shqiptare që të vendosë për sistemin zgjedhor, ndryshime në sistemin zgjedhor. Pa dyshim që është në tagrin e politikës shqiptare që vendosë për sistemin zgjedhor, por do të vendosë dhe duhet të vendosë vetëm në përputhje, jo vetëm me kushtetutën, por edhe me të gjithë traditën që ne kemi, e cila është shumë e qartë që rregullat e garës nuk vendosen nga i majorancë në interes majorancë, sepse në demokraci nuk ka shumë misë përheshme, diktatur ka i shumë misë përheshme që shtyp pakicën.